instrumentar përmes ruletave që mbikëqyr Europoli. Apo thoni dhe një tjetër, thuaj dhe një tjetër dhe kjo është akoma më e rëndë. Tradhti kombëtare. Kam tradhtuar kombin sepse desha të eliminoj. Desha të eliminoj. Këta që eliminojnë vetë çdo ditë ka 10 vjet. Dhe të shkatroj demokracinë duke përdorur FBI-n. Po cila është tradhtia këtu tani saktësisht që ta marrim seriozisht? Se ta zëm se unë kam përdorur FBI-n. Ta zëm. Çka jo un, kryeministri i një vendi milingon në hartën e botës. Po dëgjojini mirë, nuk ka kryeministër huaj në këtë planet, nuk ekziston. Përveç Zotit Shpisbardh, që të ketë të fuqi. Nuk ekziston. Nuk ekziston. Dhe ku kam tradhtuar unë dhe si kam tradhtuar unë? Kur jeni ju ata që i keni marrë paratë ruse, jeni ju që i keni marrë. Fati i jetimit për këtë, andej ma ta nuk dihet akoma. Kujdes, nuk dihet akoma. Kurse këtu në Shqipëri, ju i shpëtuat përgjithsisht. I shpëtuat përgjithsisht fala saj prokurorie e cila dhe drejtësie, e cila gërdesin e mbylli si shpërthim teknikisht gabuar, dhe 21 janarin si një histori vrasjesh pa autor. Ndërkohë që mbrëm, u dëgjuan shumë qartë zërat e autorve, jo të një vrasje pa autor, po të një vrasje në bashkëpunim. Kësaj pyetjes, pse se ke bërë ke 10 vjet, i përgjigjem shumë thjesht. E para nuk jam unë prokuror, lavdi Zotit për ju. Dhe natyrisht edhe për demokracinë. E dyta, ka disa raste historia, dëgjoni me mendje, historia është mësuesi më i mirë. Ka disa raste, në vende jo demokratike, që pastaj janë kthyer demokratike, apo në vende që kanë qenë demokratike, kur ka ndodhur masakra. Ka vonuar shumë. Në një rast ka vonuar mbi 20 vjet. Në një rast tjetër ka shkuar 30 vjet. Por, duke u tërhequr zvarr me bijama, autorët kanë përfunduar aty ku e kanë vendin. Kështu që mos u nxitoni për para kohe dhe për para sa koha të bëj punë e saj. Tani, e dini kush është më e bukra në këtë histori dhe histeri propagandistike. Flasin dhe akuzojnë ata që kur ishin në qeveri, paguan miliona këta nga taksat e shqiptarve janë të shënuara për lobim në Shtetet Bashkuara për të na goditur ne, ju dhe mua bashk, duke eksportuar me kamion lobistës të mirënjohur për hir të vërtetës amerikan, gjylet pa numër tani në Washington. Sikur non gratat të nxirreshin me lekë si byrek nga sporteli i Departamentit të Shtetit, këtu vetëm Pandi Majko do kishte shpëtuar nga ne që jemi këtej, pa u damkosur, jo non gratë. Imaginoni ku do ishte Fatmiri me Gramoz Rushin sot bashkë me mua, po e po. Do ishim non grata dhe jo me dank, e jo për të bërë thirje për dalin për protesta, po së do dirim do nga shpia. Ka 100 vjetë, pike zec, ka 100 vjetë që kjo botë thotë se Amerika blenë, Amerika palos, Amerika dylos, këtë dojnë. Po ja që bota s'kish parë gjë akoma, se dolet ju nga lana, që zbuluat se Amerikën e blika deri dhe një fare të vinë Krista Gjurama me banim në Surel. E palos ka Amerikën me gjithë FBI një goni nga tropoja. Dhe
që banon në Bronx. Dhe në fund pastaj për lezet e dyloska me gjithësia një dori duçka. Nga Shqipria, poliagent që banon ke kthesa Tegut. Pika, pika, kush e ka qeverisë Shqipërinë?